Dyert e shkollave në vend do të hapen të hënën, por vetëm për klasat parafillore e deri te 6-ta, si dhe për klasat e 10-ta. Ndërsa për klasat 4 dhe 5 vendosin drejturitë komunale se në çfarë forme do të zhvillojnë mësimin, në shkolla apo nga distanca. Ndërkaq faza e dytë nis mësimin me 21 shtator dhe në formë të kombinuar, 2 ditë në shkolla dhe 3 ditë nga distanca. Në këtë fazë janë të përfshirë nxënësit e klasave të 7-ta deri te 12-ta. Dhe këtë herë, sipas Ministrisë së Arsimit, gjithçka është gati, por prindrit dhe disa drejtorë të shkollave kanë shqetësimet e tyre. Në kuadër të aspektit profesional që nënkuptohen hartimi i planeve mësimore, konstituimi i organeve profesionale, aktivave dhe fushave kurrikulare të ndryshme, hartimi i planeve vjetore, mujore, dy mujore të tjerat, domethënë këto i kemi bërë me kohë dhe në mënyrë jashtëzakonisht të mirë, i gjithë stafi mësimdhënës është në krye të detyrës dhe janë përgatitur shumë mirë. Ndërkaq sa i përket anës teknike, këtu qalojmë jo vetëm këtë vit, po qalojmë thuaja me dekadat të tëra, sepse historia e shkollës Gjon Serreqi tani më është e ditur botërisht që është një objekt shumë i stërvjetruar, objekt me këtë infrastruktur të vjetër i trashëguar nga një pushtet në pushtetin tjetër. Sikur çdo shkollë tjetër, çdo komunë tjetër, dhe ne jemi përpjekur që ti përgatisim gjitha masat kundër pandemisë. Inshallah arrin më shumë për më mësu, se kështu jo. Pe ka gjysore mësimi nuk ja vlen. Fëmijët si po e presin? Fëmijët më nxjesh po presin në anë shkollë. Keni biseduar me fëmijët për mbajtjen e distancës, për mbajtjen e maskave? Edin. Edhe ai fëmia që e kam 5 vjet e din çka është virusi, më e kam mësuar, pa maskë nuk del. Ta këtë periudhën kur kanë mësuar online, si e kanë përjetuar? Po mirë, derisa u adaptuam, ishëm edhe na momenta. U bëm si mësuesa na. Jemi në njërën nga klasat e shkollës Dardania këtu në Prishtinë, njëra ndër shkollat më të mëdha është kjo shkollë. Kemi bërë përsëri në dezinfektimin e shkollës komplet, edhe tash dezinfektimi është në rregull, ne presim tash vetëm të shajë të gjëra elementare me vogote për përjashtë, edhe çdo gjë është në rregull. Ne jemi të përgatitur me çfarë. Ne pasam mbrojtse jemi në rregull. Jemi në rregull. Jo çi po çim, por kemi mos rezervë nëse harron doni nxënës, doni mask ose doni mësimdhën se kemi ato rezerva që mundemi shërbyje nxënësave dhe mësimdhënësve. Sipas drejtuesve të shkollës tashmë ata janë bërë gati, ja siç po shihni edhe këtë klasë, në çdo bank është sinjalizuesi ku fëmijët mund të ulën dhe nuk mund të ulën. Dhe shpresojmë shumë që fëmijët do ta kenë mirë kuptimin dhe të ulen aty ku e kanë vendin dhe ti rezistojnë asaj dëshirës për të ndejtur bashkë, për të përshëndetur dhe për të përqafuar. Mbase me këtë mirë kuptim edhe të nxënësve, mirë po edhe të gjithë ne të rriturve, do ta kalojmë këtë sfidë dhe të urojmë që ky vit shkollor të jetë vërtet i mbar edhe pse është i jashtëzakonshëm. I kemi bërë edhe përgatitjet se si dohet, mësimdhënës ku ka mënejt, mësimdhënës ku ka mënejt punëtor teknik, kush ka me marrë me matin e temperaturat në nxënësve, po edhe ju po tani mbledhje me mësuesët klasat para, si do të hynë nxënësat në brenda, si të bëhet selekcionimi i tyre, si ka me bërë ndarje që janë edhe të njoftuar prindërit, që kemi bërë dy grupe ndarje në nxënësve, kush ka marrë grupin e parë, kush grupin e dytë, jemi të bërë tabelet informuese, do të dalin në të dyra të trijimit të shkollës. Kemi punu dhe orarin që ta klasë fillojnë ma për para. Ne jemi përgatit, për thëmë bëdrejtin, kemi bërë përgatit edhe për klasë sport dhejtë nëntën. Në numërin e matë nëzënësve, si të klasa që kanë dhe 24 nëzënës si shtatë, si du të bëhet ndarja? Kemi vendosë distancën e tratuar 1.52 metra, kemi vendosë 22 banka janë një shef. Shkolla Gjon Serreqi në Ferizaj, këto dit po përballet me një problem i cili mund të rezikoj fillimin e mësimit më 14 shtator. Vendimi është mërë shumë vonë, dhe mënë sot një javë është mërë vendim që të ndrojmë objektet, kështu që në ka zënë edhe një ku kur duhet të jemi të përgatiturit që mësimin të zhvillojmë në rrethonat pandemisë COVID-19, ne të bëjmë bartjen e të gjitha mjeteve që i kemi në shkollë, me inventar, me mjete didaktike, me të gjitha ato mjete shoqëruese, por për një çështje të tillë, për një veprim të tillë ka qëndashur një punë shumë e madhe, shumë e mundimshme edhe posedimi një force të madhe fizike. Kështu që ne faktikisht po i bëjmë përgatitjet për fillimin e vitit shkollor më 14 shtator dhe do të shohim se si do të funksionojë.
Gjendjen e kemi gjetur jo shumë të mirë, do më thonë duhet të intervenohet në shumë aspekte, po si do mas duhet të intervenohet në njëjat sanitare, që veç se ka filluar intervenimi, do më thonë kjo do të nashkaktoj një problem, sepse vështirë se do të mund të bëhen ato për datën 14 shtatorë. Numri në nxënësve që arrin në 2400 të zhvillojnë mësimet në një ambient të pastër, të ndritshëm, me ngrohje mjaftueshme dhe me gjitha elementet përcjellësie për arritjen e një mësimi sa më cilësor. Në këtë aspekt, ne kemi bërë presionet vazhdueshme të organet komunale për përmirësim të kushteve, për rregullimin e objektit të shkollës Gjon Serreqi dhe kemi hasur në përkraje mirë, po me qenë se është një projekt i trashëguar, një problem i trashëguar, atëherë kemi pasur vështirë edhe ne, edhe organet komunale që ndërmarim diçka për të mirë. E keqja e gjithë kësaj është se objekti i Gjon Serreqit është në plan të rënovët, dhe në atë si përfaqe toksore nuk planifikohet të ndërtohet asë një shkollë. Mirë po, me presionin që kemi bërë ne si organet shkollës, këshilli drejtuesi shkollës dhe këshilli prindërve, kemi arritur në një ujdi me gjimnazin që të bëjmë ndryrimin e vend mësimit. Dhe më thënë, ne nxënësit e shkollës Gjon Serreqi të kalojmë në objektin e gjimnazit, ndërsa nxënësit e gjimnazit të kalojnë në objektin e shkollës Gjon Serreqi, që aty më shumë ti mund të zhvillojmë mësime vetëm për një vit, sepse ajo objekt duhet të rënohet. Kjo shkollë do të filloj mësimin me skenare të kombinuara, varësisht se si mund të organizohen. Ne parashohim që të marrim një pjesë të lokaleve që i ka shfrytzuar shkolla e mesme mjekësisë dhe që shfrytëzon ende. Kemi bërë një kompromis që ne t'i shfrytëzojmë para dite, ndërsa mjekësia t'i shfrytëzoj pas dite. Dhe nëse realizojmë këtë projekt, atëherë unë shpresoj që me 14 shtator të filloj me klasët e para dhe të dyta, dhe vazhdimisht të mbarësi të ecurisë punëve në ndërtimin e infrastrukturës, do të përgatitemi që edhe në fazën e dytë vijojmë me nxënësit e tjerë. Por duhet të theksohet që edhe ministri i arsimit e ka vënë në spikam që shkollat me mbi 2000 nxënës kanë vështirësi të mëdha, edhe në kushte dhe rrethana normale, dhe ata mund të zhvillojnë mësimin, mund të bëjnë plane edhe pak të dalja për te kornizave të cilat i ka përcaktuar ekipi i Ministrisë Arsimit. Në gjimnazin Gjon Buzuku në Prizren, mësimi do zhvillohet si pas skenarit B. Jeronin Susuri, që është ushtrues detyre në këtë gjimnaz, thotë se sfidë kryesore do ta kenë numrin e madhë të nxënësve dhe mësimdhënësit me mbi ngarkesë të normës së punës. Mësimdhënësve po ju shtohet norma e punës, rrezikshmëria për ta shumë e madhe, kuptohet se është e njëjtë edhe për fëmijët, sepse dhe ata gjindën në ambientin e njëjtë. Me kërkesë të drejtorisë komunale të arsimit, ne kemi filluar testimin e disa mësimdhënësve, fillimisht 5 mësimdhënës, dhe po shpresojmë që kjo rrugë duhet të vazhdojë për shkak se stafi është me numër shumë të madh dhe kemi një kategori të mësimdhënësve me moshë të shtyrë prej moshës 60 deri 64-65 vite, afër pensionit. Shkëputja për më shumë se 6 muaj ka bërë që nxënësit të përmallohen për njëri tjetrin, por edhe mësueset për nxënësit e tyre. Kemi ndjerë mall ne mësimdhënësit, po edhe fëmijët gjithashtu, sepse dhe ata mes veti besoj që kanë diku ndoshta pak negativisht për shkak të socializimit, që prej muajit mars nuk e kanë viju mësimin, kështu që ne si mësimdhënës jemi shumë të entuziazmuar që po fillojmë, sepse na ka mungu kjo shumë që shumë kohë që si kemi pas nxënësit fizikisht në klasë. E nga të gjithë, mbase më së vështiri do ta kenë ata të cilët për herë të parë ulen në bankat shkollore. Sfidat janë të shumta në këtë vit shkollor, duke marrë parasysh numrin e madh të nxënësve, duke filluar nga 42 deri në 44 nxënës, duke marrë parasysh edhe që klasa është ndarë në dy grupe, grupin A dhe grupin B, ku grupi A nuk e nje grupin B dhe anasirtas, pra nxënësit nuk njihen në mes vete. Gjithashtu një sfidë tjetër është edhe bartja maskave dhe distancave, që për fëmijët është hera e parë, duke marrë parasysh që në mars është ndërprerë komplet mësimi dhe fëmijët nuk kanë vjuar as në kopshte, dhe hera e parë në banka shkollore dhe maska dhe distanca do të jetë një sfidë shumë e madhe për ta dhe për ne. Ky vit shkollor, a është më sfiduesi për nxënësit e klasave të para dhe për mësuesit
që janë mësimdhënësit të këtyre klasave të para. Pa dyshim që po, është mjaft sfidues. Bashkëpunimi i mirëfillt, mësimdhënës prindër është më i nevojshëm se kur në këto rrethana që do të fillojë mësimi. Bashkëpunimi është shumë i domosdoshëm dhe këtë po arrim mjaft mirë me nxënësit, me prindërit e nxënësve të klasës së parë. Kemi krijuar një grup në Viber ku kemi futur të gjithë prindërit dhe të gjithë janë të interesuar dhe vazhdimisht komunikojmë në mënyrë që procesi në fillim të vitit shkollor, më saktësisht me 14 shtator, të fillojë sa më mirë dhe pa probleme. Urime. Faleminderit, urime të gjithë fëmijëve të klasës së parë, së pari shëndet dhe suksese në mësime. Po në bashkëpunim me shkolla, me gjithë mësimdhënësit, nxënësit edhe prindrit, që jemi vazhdimisht në kontakt dhe informojmë vazhdimisht se si do të filloj procesi mësimor, mendoj që edhe fëmijët do të vetëdijsohen edhe ata, ndoshta vinë nga shtëpia me atë mendimin që është një gjendje tjetër, jo gjendje normale siç ka qenë përpara dhe besoj që do ta mbajnë distancën. Normal që edhe na do t'i rrim gati si mësimdhënës. Si e vlerësoni mësimdhënën që ka qenë në platforma të ndryshme? Ajo është bërë ad hoc, që thonë, sa për mos me mbetë nxënësit pa mësim. Po shumë është e rëndësishme që mësimi të mbatë në klasë me fëmijët, sepse interaktiviteti është ai cili e shëhti si mësimdhënës se ku është fëmija me mësime, me arritjet, rezultatet cilat i synon mësimdhënësi. Ndërsa në distancë ka qenë normal, shumë e vështirë, si për prindrit, për nxënësit, por edhe për neve. Pavarësisht sfidave dhe shqetësimeve, të gjithë njerëzit thonë se fëmijët duhet të kthehen në bankat shkollore.